Diferencim në kompensimin energjisë elektrike është kjo kërkesa që kanë kundrejt qeverisë shqiptare individët para dhe tetraplegjik. Në intervistën e zhvilluar këtë të premte, kryetari i shoqatës para dhe tetraplegjik në rrethin e Vlorës, Hysen Muhameti, pohon se një kërkesë është dërguar kryeministrit për të bërë ky lloj lehtësimi, pasi këta individ ka nevoja specifike të veçanta. Në takimin e bërë në kryeministri për kategoritë të nevojë për kompensimin e energjisë elektrike, morën pjesë edhe përfaqësues të shoqatës së para dhe tetraplegjikëve, të të verbërve dhe invalidëve të punës dhe gjithë kategorive të tjera në nevojë. Midis të tjera, presidenti i shoqatës sonë i kërkoi kryeministrit Zotit Edi Rama një kompensim diferencuar për kategorinë e personave para dhe tetraplegjik. Dhe kjo bëi për të vetmen arsye që personat para dhe tetraplegjik kanë specifika të tjera në mbajtjen e higjienës, pastërtisë dhe të ngrohjes që duhet detyrimisht, sepse nervat e atyre janë të shkatëruara, kuptohet. Paraliza nuk të lejon që qarkullimi i gjakut të bëhet në rregull dhe kështu që domosdoshmëria është që kjo kategori shpenzon më shumë energji elektrike nga tjerat. Duke më mbështetur dhe në ligjin e mëparshëm që ne kompensoheshim 80% të masës faturës energjisë elektrike nga shteti, ajo u hoqë që në prill të vitit 2012, me gjithë rezistencën e grupeve në nevojë, si që ishim ne paraplegjikët apo dhe të verbrit, më mbas u bë kompensimi me 20.000 lekë të vjetra. Kështu që mendohet, me heqjen e fashës, ne ndodhemi përballë një diçka, domethënë jashtëzakonisht të vështirë për kategoritë nevojë, domethënë siç janë personat para dhe tetraplegjik apo dhe kategoritë e tjera, të cilët nuk kanë mundësi ta paguajnë këtë. Sepse vërtet pagesa prej 100.000 lekësh e një para dhe tetraplegjiku nuk lejon të paguash një faturë 70.000 lekësh, kur kompensohesh me 20.000 lekë të vjetra. Kështu që ne kërkojmë një kompensim të diferencuar për pagesën e energjisë elektrike. Besoj dhe mendojmë që në bazë të premtimeve të bëra edhe nga kryeministri, edhe nga ministri mirëqenies sociale, edhe nga gjithë zinxhiri që merret me personat me aftësi kufizuar si shërbimi social shtetëror nëpërmjet intervistave të ndryshme, kanë premtuar që do ta kenë parasysh dhe do ta shikojnë një diçka të tillë. Presin kur dali ligji edhe aktet nënligjore për të zbatuar. Muhameti shpreson dhe beson se kjo çështje do të marrë zgjidhje pasi kategoria e personave para dhe tetraplegjik përballet me vështirësi të mëdha dhe diferencimin në kompensim për energjinë elektrike, u sjell drejtpërdrejti lehtësira dhe i lehtëson ata nga barra e pagesave.